Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell, në një intervistë me gazetarë të medjave nga rajoni i Ballkanit Perëndimor, ka folur për rëndësinë e samitit mes liderëve të Bashkimit Evropian dhe vendeve të rajonit, i cili do të zhvillohet nesër përmes një videokonference. Duke u përgjigjur pyetjes së gazetarëve, Borrell nuk e ka përjashtuar idenë ndryshimit të kufive të Kosovës, nëse për një gjë të tillë do të merreshin vesh Kosova dhe Serbia, dhe tha se nëse palët merren vesh, Bashkimi Evropian nuk mund të jetë më katolik se papa. Borrell tha se Bashkimi Evropian ka marrëveshje për bashkëpunim me Kosovën. Kjo dëshmon se ne pranojmë se diçka që quhet Kosovë ekziston. Nga ana tjetër, njohja si shtet nuk është çështje për Bashkimin Evropian, sepse kjo nuk është në kapacitetet e saj, por në kompetencë të shteteve antare. I pyetur nëse Bashkimi Evropian është kundër idesë së shkëmbimit të territoreve, Borrell tha se kjo është një çështje që duhet të zgjidhet në dialog me Serbisë dhe Kosovës. Unë nuk e shoh tha ai të nevojshme që të jemi më katolik se Papa. Nuk na takon ne që t'ju themi serbëve dhe kosovarëve se çfarë duhet pajtohen apo me çfarë jo. Roli ynë do të jetë të ndërmjetësojmë dialogun. Ne duhet gjithsesi ta studiojmë atë marrëveshje, sepse secila marrëveshje, tha Borrell, me Serbisë dhe Kosovës ka ndikim në rajon.